Gjendemi brenda lulishtës hortikulturës këtu në kryeqytet, jemi më saktësisht në lagjen Qafa. Në dyanet e mia ka lule të mbjellura, vetëm fare, sa të vogla, sa po kanë filluar të mbijnë. Ne sot në rubrikën Eci në Prishtinë do të flasim për lule, do të mësojmë se sa lule do të mbillen në kryeqytet, në cilat lagje, e po ashtu cilat lloje të luleve. A do të kemi këtë lule shumë vjeçare, po ashtu edhe fidan. Këtë do të na tregoj zotri Defrim Hafizi, i cili është koordinator në këtë lulishte. Për vitin 2022, në lulishtën e hortikulturës, kemi planifikuar të mbjellim gjithse 1.200.000 lule, prej tyre janë 5 llojet e lulave, janë lula viola, tagetis, begoni, petroni, si dhe salvi. Tu janë të vendosra në rafta, të cilat ende nuk janë gati për të pikirat në tasa, janë llojet e lulave salvi, në anën e djathtë janë llojet e lulave viola, si dhe këto tjera janë petunia, kurse llojet tjera i kemi në sera tjera. Prej luleve të cilat janë 1.200.000 copa, 400.000 copa janë lule shumë vjeçare, viola, që është domethënë edhe veçantë për këtë vit ky lloj lulave, ndërsa lule tjera janë lule të llojit një vjeçar. Mbjellja e luleve do të filloj në hapësirat e qytetit Prishtinës, posa të krijojnë kushtet klimatike, ne si lulishtë jemi të gatshëm që të fillojmë mbjelljen e tyre. Kemi mbjellur në të gjitha pjesët e qytetit, si që është parku i qytetit, Dardania, Bregu i Dillit, Ulpiona, si dhe parki i Gërmisë. Pos këtyre lagjeve që i cekom me herët që do t'i mbjellim, për këtë vit kemi planifikuar që t'i japim lule edhe institucioneve shkollore, si dhe qendrave të mjekësisë familjare. Në këtë lulisht, për pos luleve sezonale, kemi të mbjellur edhe druj shumë vjeqarë dekorativ, si dhe shkurët të ndryshme të cilat mbjellën në qytetë. Para 6 vite i kemi pasur 600.000 lule, kurse në vitin e ardhshëm, do të thonë në vitin tashmë që jemi, kemi planifikuar të mbjellim 1.200.000.